Pasuli 3 euro gjys. Pasuli 3 euro gjys. A koka i mirë Kevin, a e njeh Pasulin? Shtirin kesë, do. Ka të qënë? Po që, 1 euro. Për sa më i me marrë pasul? O më nxonën! O më nxonën! Jam student me 5 euro, po du me di qa me blek. Ta mi falen. Edhe ne po t'i falim. A mi falë, faleminderit shumë. I, zemra. Që qëto më thanë mund është me marrë do fora me vete, mi qitë në xhep, pa pare. Faleminderit shumë. A po mendon mi hiq qëto? Që qarop, që qarop. Kush o marrë këto, aj, që s'ka ndo... Që qarop, era. Sa po kushtoj kanë qerapat? Gati era lule pi vjen. Këtë pëte për çmim. Që çmimi qerapeve? Qerapat, qerop. Po nuk është, s'u dalë me bënu shqiptari, vjen këto s'pënën, qëra, s'është. Pasuli 3 euro gjys. Pasuli 3 euro gjys. Pasuli 3 euro gjys. A koka i mirë Kevin, a e njeh Pasulin? Shtirin kesë, do. Çfarë? Mama, ej! Veç për veti. Kevin, po nuk del kur gjo asë një fjatë. Ha? Ka të qënë? Po që, 1 euro. Për sa më i me marrë pasul? O më nxonën! O më nxonën! Jam student me 5 euro, po du me di qa me blek. Ta mi falen. Edhe ne po t'i falim. A mi falë, faleminderit shumë. I, zemra. Kevin, Kevin, a mundesh më këty edhe njerë, nëse mundet me u prezentu aty. Edhe këshim fol Po. pak me ta. Se pas po A mundesh me na fol pak trakla, po don? Veç pak. Jo shumë. Qa po t'intereson trakla? Vetë qysh po ju shkojnë punt, qysh është situata. Se s'po na fol kë, pak nervoz po As tash. po dan, a? S'dojnë me dalë në televizor. Nuk po dojnë me fol shumë. Hajde ti. Del anaj. A himra na guxoj. Ku? A po blejnë qytetarët hiç? Po. Mos e qit, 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 mos e qit. Qysh je bac? A po ta dën hiç, ai lodhe i mirë. Falem. O, çka po marr kështu me qytetarët e Republikës së Kosovës? Një banane pi shtëpis? Student jam. 5 euro, a guxoj? Faleminderit shumë. Diçka tjetër pi shtëpis? Ja bo bananës. Trangu i verdhë. Ta marr i spec. Faleminderit shumë. A na fol një pak tani. Pak na fol. Kam mirë. Me fol për rrjedhojën e pazarit, sa herë njaf delni, a ka punë, a s'ka punë, faleminderit shumë, hajde. Unë Bravo. veç jam marrë me nejt, jem afër këtu këshi, që të afër jam, pazari është që katastrofë, po kundu shto me prish kejtë, me rëcue, çmimet i kanë shtrejta, pse është që katastrofë është. A s'është, Edhe a, se kam Kevin, marrë a s'është shitsa? Sanet i A kanë është qytetar? shtrejta, Edhe nuk e kanë mallën e mirë hiç. Jo, faleminderit shumë, kishi e shit vallai. Jo, shit. Ja, ja, shitën e doshta, qysh.